Një njeri që është pranu nata e kadrit, një njeri që është pranu Ramazani, ti mendon sa ai ndryshon në një situatë negative mbas Ramazanit, sbrapset, tërhiqet. Një njëri që është pranu Ramazanit dhe është pranu nata e kadrit, ti jesh i sigur se mas Ramazanit do tjetë i pangopur në adhurim të Allahu Xhele Xhelaluhu, në përmendje të Zotit, shumë vigilent, nda asaj që Zotit ka thënë mos e bëj o robi im, mos e prek, shumë i ndjeshëm në momentin e mëkatit dhe gjunahut për të pendu dhe për të kthyer tek Zoti i gjithësisë. Sepse kështu faktikisht duhet funksionoj. Për këta arsye e trajtojshin ulemat e hershëm dhe thojshin, si kuptohet se është pranuar njeriut një adhurim, Ramazan apo çdo lloj adhurimi tjetër. Të të shife si reflekton njeriu mbas atij adhurimi. Nëse reflekton pozitivitet dhe i rritet, le të themi, ndjeshmëria në mbikëqyrjen e Zotit, ndjeshmëria në raportet me botën tjetër, do të thotë se adhurimi është në rregull. Nëse mbas adhurimit vazhdon me adhurim, do të thotë se është në rregull. Dhe në momentin që bën një adhurim, çfarëdo të qoftë ai adhurim, qoftë edhe Ramazani, dhe fillon dhe mbështetet në këtë adhurim, dhe fillon dhe ulet mbas këtij adhurimi, i ulet ndjeshmëria për Zotin, mbikëqyrjen e tij, ndjeshmëria për botën tjetër, e humbë refleksin e rikthimit tek Zoti me pendim kur bën mëkate dhe gjunahe, bëhet për tac nga adhurimet, do të thotë se adhurimi nuk është ngjit. Sepse thonë, po të ishte ngjit i pari, do të merrte me vete të tjera. Kjo tregon se i pari nuk ka shkuar aty ku duhet, do të thotë që akoma nuk është aktivizuar tek njeriu ajo që faktikisht ai duhet ta ketë gjithmonë të gjallë në vetveten e tij, që është muraqabatun nafs, ndërgjegjja e tij personale. Një nga synimet kryesore që ka kjo fe është të zgjojë tek njeriu ndërgjegjen dhe reflektimin e tij të mençur për çdo gjë.